Legalistët kanë vendosur të përballojnë të vetëm sfidën e zgjedhjeve lokale. Ata tashmë nuk do t'i përkasin më koalicionit opozitar Bashkimi për Fitore. Kodi i ri zgjedhor, ku favorizon vetëm dy partitë më të mëdha politike në vend, PS dhe PD, ka zemëruar legalistët dhe për këtë vendosën të qëndrojnë jashtë do koalicioni partiak. Partia Lëvizja Legalitetit do të dalë në zgjedhjet vendore të tetorit 2003 në vete jashtë çdo koalicioni partiak. Çka do të thotë se Partia Lëvizja Legalitetit do të konkuroj me kandidatet e saj në të gjitha nivellet. Sipas Komitetit Drejtues së Partisë së Legalitetit, dalja vetëm në zgjedhje kontribon më tej në forcimin e identitetin e partisë dhe forcimin e së djathës në Shqipëri. Ky vendim do t'i paraqitet për ratifikim Këshillit Kombëtar që do të mbledhet me 30 korrik. Gjatë kësaj periudhe do të kryen konsultimet me bazën e partisë e me kryetarët e degëve në rrethe për të përcaktuar kandidatët.